Përngjarjet e fundit lidhur me thirrjet dhe ofendimet në baza etnike të grupeve të tifozve Vojvodët dhe Ballistët ka patur reagime të ndryshme. Por ajo që bie në sy është se reagimet e institucioneve relevante kanë ardhur pikrisht pas marshimit të grupit të tifozve Ballistët dhe jo ndaj festës dhe ofendimeve të tifozve Vojvodët në qendër të Tetovës, të premte në mbrëmje, kur edhe ofendoheshin rënd shqiptarët. Dje me reagim ka dalur Komiteti i Helsinkut, i cili nuk e pa të udhës që të reagoj kur ofenduan Vojvodët, por kur marshuan Ballistët. Komiteti i Helsinkut për të drejtat e njeriut në Maqedoni dënon ashpër për incidentin e djeshëm në Tetov, të shkaktuar nga grupi i tifozve Ballistët, thuhet mes tjerash në reagim. Si pas këti komiteti, në pamje të dëgjoheshin thirje të gjuhës së urejtjes dhe thirje për dhunë, si dhe janë hedhur sende të ndryshme ndaj një kafeneje. Komiteti i Helsinkut angazhohet që të zbardhet ky rast, por askund të nuk përmend që të zbardh ofendimet dhe thirrjet në baza etnike ndaj shqiptarëve nga grupi i tifozëve Vojvodët. Si redaksi e televizionit Koha, shtrojmë pyetje se cilët të drejta mbron ky komitet, apo vetëm kur janë shqiptarët në pyetje. Po ashtu, reagimin ndaj grupit të Vojvodëve nuk ka patur as Ministria e Punëve të Brendshme, por vetëm kur marshuan dhe brohoritën Ballistët. Nëse këta institucione thirren se mbrojnë të drejtat e qytetarëve, atëherë duhet që të mbrojnë të gjithë dhe të jenë të paanshëm në reagimet dhe prononcimet e tyre. Qëndron në komentin e përgjegjësit të lajmeve të televizionit Koha.